Për fes Bajramit, për shëngjer, gjusë ndë një fes kështu, ata që ishin më të vjetër se na, dilin rrugëve, na si fëmishve shumë rapa t'yne edhe këndonin në për rrugë të janjive. Së ju keni po që shënë, sfilit Dubrovnikut, në rrugë të mushtë, ju s'keni qenë në shtatë. E, jo, pas një qenë. Me kaldërëm, tash i kanë shtru me kubëza, atjere, po ka qenë me kaldërëm. Edhe rrugëve duke kënduar kangë, turke edhe shqipe. Dhe ka qenë diçka mbrësljanse. Pas të i përshëngjesh, për shembull, në anët në thonin, do të zgjohemi herët, të mbledhëm lule, të pastrohemi me atë ujë e tjera, tjera, edhe bërim hululaja. Në druj kini pa, që dardha, pem, arra, të mdha, edhe 2-3 ditë zgjate manifestimi i shëngjergjit, ditës shëngjergjit. Mi po atë bukurinë e shëngjergjit edhe ma shumë e zmadhonin Romët, ata e konsiderojnë si fesë komtare tyne. Edhe ata me tupane, me curla, me mjetet të tyne, muzikore, e boshin edhe matë bukur atë ambjentë.